Gjezali Hashimi, 65 vjeçari nga Pudujeva, njët për veprimtarin e ti të veçant. Thuaj se gjatë gjithjetës, a i ka msitnuar 627 çifte, duke pasur tashme edhe epitetin Msiti Llapit. Bashkimin e çifteve a i e kishte nisur ta bëj qysh 18 vjetë dhe vazhdon edhe në këtë moshë. Shumë vajza e djem si në Kosovë dhe jashtë, tashmë janë bashkë shkaku i tij. Por kjo nuk është gjithçka që e veçon Msitin e Llapit. Ai kur ishte i ri, e kishte msitnuar edhe babain e tij. Pasi i njëjti, kishte kërkuar një grua të dytë. Kjo njihet edhe si msitnia e parë e Hashimit, punë të cilën se ka ndalur më asnjëherë. Unë as baba dhe vjesë se ka përnu këtë punë. Babën e kom pasë vjetër, unë e mas 14 vjetër martirës jëmë një pari djallë, babë së ta. 16.000 jëmë, e qëj të e ta mishë të parë babë, se qëj babën ta me shku mësit. Unë i më konë e rikë e 18 që kom pasë. Se ja qëj e djallin, a si shka djallin si me shku vune. Edhe shku e shkonë kësmet, e kryjë të matë parë. Unë Peqë aty i t'ja këmë njësë. Kishë një në që këmë kryrë një 4-5 sopa, ta një jolla shko të mësit, që fua qika, në babalarët, unë veç me babalarë i më marë. Unë dhe këmë qikën qështë të këmë shkollën, qështë të dënë burën, a në shkërësha, kryrësha punën. Edhe më ka shku marë shumë, ma mirë se për familje te. Ma mirë i këmë ratu në rreth se në familje të temë. Nuk këmë ujtë me i thonë në e këmë djallë në mira për me këta qikë. Kërë. A i thotë se këtë punë e bëmë për të ruajtur traditën shqiptare dhe nderin po ashtu, që thotë se shpesh të rinë të harrojnë. Për të bërë bashkë vajza dhe djemë që lajmëronë të Msiti Llapit, duhet edhe të plëtsojnë disa kërkesat veçanta. Ata me i thonë shënimet krejtë, si djallë si qika. Që i dhonë dy fotografi. Unë në bazë fotografisë qikës, ja gjoj edhe kronqin. Dy herë nuk më vëllatë me qitë kërë. Se e di që ka kërkan. Ndyk është lypë me shkollë. Ndyk është lypë me punë, vajzën. Pej 18 vjetë, dherin 72 vjetë, e ku martu femnen. U e lohë e jatëri, për edhe 20 sopë e ku më qitë njali. 20 vajzë a renë. Qitman, jo, ja qes se pranën, ja qes të tërën se pranën. Dhe 19 kur shkuva, thashtive djallë maj mirë se 20 vajta nuk i je. Te e vlio si je. A këshyres në herën, pas syre duhet se. U më sit një ato që më varet pej njërit, sa ko qef me dhonë vetë. A i hënë dhe në konë një lirë, në leftën e një lirë, 300 euro. Qëka tjetë ma shumë në heretinaj? Në në lirë, kushtë të mësitni se thëjnë ataj, e që thëjnë bakë sheshtë. Pas gjithë këtyre qifteve që i bëri bashkë, njëri prej tyre betët rasti veçantë për të. Mas interesantë, mu më ka orë një, për të këtë dhe që në tavëlinë për herë të parë që i kom të akue, aja që ka kësh me qefë me shkua jashtë. I qita në dhamlekë, një për restoranisht të Qipëllë, që aty dhe sahatë të i bendullën për pe tavëline. Unë edhe të pi kafen, e di, a u pranuën, a su pranuën. Ata i dava, a qik, ata prind me të në dy partë, a unësh, unë veç i kësirësha. E shë, se kurin në regullë dët, e pil shpejtë. Së atu, e të mushën me që kanë linë bashkë. Ja njësë ma, betin, si të ngatë, për mi 15 minuta, atë të muhabetin, djallë e sikë, atë të dje që është e kryme. Si mos nga të hitë e quhën me herë, atë të s'ka kur gjë, atë u pranuën. Edhe pe thamë ma t'i bavë dhe ta e këni netë me bujtë të, atë qka këni, dhe t'jo gjitha lethët na, e kemë për e me, dhe djallë e sikë ka u pranuën, që i ka s'pëlke hisë, i di kemë morë për familjën zëtë, e për t'jelë, djallë e thasë, ku duhe sa shkëtë dëmë atë dëverën, duhe se jakë. Ta në Gjermani, gjali mirë, për dhe nusë e mirë. O, përën vesh, hale e pashku vë dhe në Dhuzhan,
Msitin dhe thirë, po e ranë thashtë në mërje, sa në shukë, kësë me të ati vje marë dëvërë. Hajde që ta sa. Kësë për sërë për leta për që ta sa. Se së dhe që i ka për dhëtë po. Edhe kjo e të më pashë zëvëtën. Msiti Llapit thotë se pas gjithë këtyre çifteve që i bëri bashkë, vetëm një i ka dështuar. Në blokun e tij të veçantë, që sikur i ka dhe 39 të tjerë, janë në pritje shumë çifte për të bërë bashkë. Si që përmend edhe vetë ai, edhe 300 vajzat i ketë në pritje, ka ku ti Msitnoj ato. Unë jam marrë me doj, me emën babës, me familje sa antarës, që ako shkullë, kejtë jam marrë që asë policia të i benjamorin që që jam marrë në shënimet. Po, unë jam marrë shënimet kejtë, që të vjenë, për me lypë nuse, thëmë, me datë kejtë, sa me datë, me ditë, me kejtë, i shkruaj. Kejtë pe prezreni, pe Gjakove, pe Pije, pe Gjiljani, pe Ferizaj, pe Kanë, që shë të në Lëpjani. Msiti Llapit thotë se nuk do të ndalet derisa të ketë frymë për t'i bërë çiftet bashkë.